Gjashtë kandidatët që garojnë për kreun e ri të forumit rinor të Partisë Demokratike u ndalën në takimin me të rinë demokrat në sheshin e Shkudrës. Alesia Balliu, Arnold Karishi, Artyun Bajramaj, Barbara Doda, Besar Xhaferi dhe Mariglen Doçi shpalosën para të rinjve demokrat platformën e tyre për drejtimin e këtij forumi, dorësa vendosën theksin të plagës që ka prekur Shqiprin, largimi të rinjve nga vendi. Dhe ky model suksesi do mund të eksportohet në gjithë Shqiprin në mënyrë që cilin atë ndryshim cilin kemi ka shumë nevojë. Nuk duhet zgjedhi si alternativën më shkurtër ike, nuk duhet zgjedhi si alternativën më shkurtër atë menefregizmin apo indiferentizmin për atë që ka ndodhur me vendin tonë. Përgjigje që unë jap vetes është që Edi Rama, programi i tij antikombëtar, është largimi i rinisë shqiptare nga vendi. Unë prandaj po kandidoj për të hapur një rrugë ndryshe, për një forum ndryshe, për një forum ku të ketë liri, ku të ketë demokraci. Vi që të kërkoj ndihmë dhe të kërkoj këshilla për të çuar modelin tuaj bashkues dhe fitues në gjithë Shqipërinë. Duhet ta pranojmë që jo nuk dim gjithçka. Duhet të marrim në kraun ton ata që din më mirë. Duke qenë se kam bërë gjithë të rrugtim brenda Partisë Demokratike dhe brenda Forumit Rinor, kam arritur të mbledh të gjitha ato mangësitë që ka Forumi Rinor, pothuajse ashtu i ka dhe Partia Demokratike. Fushata zgjedhore është hapur nga data 1 gusht dhe do të zgjas deri më 30 shtator. Ndërkohë dita e zgjedhjeve do të jetë me 1 tetor 2022.